kryza restoran për domanisë është nga vezë të strucit. Jam pate. Dhe... Pate? Pate. Jo, jo. Pate aqe madhe? Po, pate. Po, ke pata? Kemi pak jo shumë. Sa? Pa jo, 6-7 sot. 6-7, që i mbani për këtë punë? I mbani për atë punë dhe pullat. Po, si dole në periferi? Unë jam venalietë. Po? Dhe duke pasë, unë kam një eksperiencë 20 vjeçare në kuzhinë. Në kuzhinë ku në Shqipëri? Shqipëri dhe jashtë shtetit. Po jashtë ku? Zvicër, Gjermani, më që, po Zvicër më Zvicër dhe Gjermani punojnë në kuzhinë? Po, kuzhinë. Merreshe me gatim apo gatim, me ndim? Me gatim. Me gatim. Dhe kishe një eksperiencë me kulinari? Po, po 20 vjeçare. Dhe vendosët? Edhe në Shqipëri, kemi qenë pjesë e skuadrës mësim formuese të grupit Institutit Kulinar në Ranci. Po? Edhe lindi frymëzimi më tepërt që të bëja domun. Për të bëjë diçka, dhe doje një restorant jashtë qytetit. E, duke pas dhe venin që është... Që ishte pronë e familjes? E familjes, po? E trashigume dhe... I kemi fotot? Po. Me shumë sakrifica... Kjo është, po? Po. Sa e bukur. Është nga zonat më të bukurat të Shqipërisë, me pamje spektakolare... Shumë e bukur. Zona e Petresë, po që nga restoranti madhë? Kemi gati 4 hektarë, që 2 hektarë janë... 4 hektarë? Ullisht. 2 hektarë janë ullisht, po 2 hektarë të tjera në të mbjellë? I kemi gati 10 janë pemtore, po? Kurse tjetërën po punojmë për vreshtarin dhe dhomat. Po sa është totali, sa hektar? 4 hektar, 22 lymë. 4 hektar, 22 lymë, që janë rreth e rrotull... Rreth e rrotull. ...restorantit, dhe do një të hapni dhe dhoma tani. Qfar janë shumica e frekuentuzve? Të kjotar Tiranës? Tiranës. Pjesa kryesore Tiranës. Po të huaj? Ka pas francezë, italianë. Ka në artë, po jo. Jo në të njëtë nivel si bujtina dhe tjera. Po se më tepër preferin jashtë... Po, jashtë qyteteve, kjo është shumë afër qytetit. Qfar gatuni? Tradicional. Në njerë 20 vjetë eksperiencë dhe në kuzhinë, kush është gjëja më e mirë që bënë? Le, pullin me përshesh e shofë. E qaj mishin. E qanë? Mishin. Mishin? Të gjithin apo pullin? Çdo dhe pullet. Po se kam përshtypjen ajo zonë aty, gjysma e Tiranës vjen për pullet me përshesh, pullet me pilaf. Ajo është. E nxorën drit pullet këtë pjesë Tiranës. E kam thënë gjithmonë. Baldushka, gjithë. Po, gjitha. Ky është përsheshin e bën me... Me bëjmë dhe me jufka, e bëjmë dhe me pilaf, po... Sot e sotë me përshesh. E sotë me përshesh. Përsheshin me... Me kulaq. Me kulaq. Me kulaq misri, apo... Edhe misri dhe gruri, varet si e preferon. Varet si e preferon. Ti vetë si e preferon më shumë? Edhe misri. Misri, e? Del më ishishëm. Kjo është pjata, krye pjata, po themi, e? Gjithë. Je prak, o shistinës. Po, ja prak, në qikë ndryshe këto nga ja prakët të rezishme. Po, shpis. Janë të shpis, e? I pëlqen ja prakët? Po shumë, të njësë është dhe sezoni shumë. I shërbeni më shumë në mes, besoj? Po, mesore. Mesore? Mesore. Edhe janë. Po kjo? Kjo është patata e mbushur, unë kam kombinu pak pikmezin, ose mushtin me ajken. Musht, ajk, në patate? Po, patata e mbushur, kësa ishë edhe qepe kuqe. Kësa ishë shumë më tepër kërpudha malit. Kërpudha e? E malit, e pugës, ose. Po? Po, ne pa mundësit, shepëm dhe me. Po këto tjerat? Kjo është mishkeci me qumësht dhe oris. Mishkeci me qumësht dhe oris? Se duket pak si tavel basani. Po duket paga shumë, dhe kanë të Kosovës. Që e bën paga shumë. Kosova e bën të ngjashme? O, nuk e dija këtë. Po kjo është risi që e ke siel, e ke putje, po e bën zona. Ja. E ke siel ti komplete, përse nuk kam. Po këto? Ato janë qofte me mishvici dhe ajo është kombinim i salcës me... Ajken, pak e preferoj edhe... Po, edhe spinaci me... Me vez. Me vez tradicionale. Me vez pule, me vez vogël, po e shopë, edhe vez shkurt. Po, sot dhe sot dhe me shkurt. E përqejmë të se duket shumë... Po, shumë. Shumë i zakonëshëm si ushqim. Si do mos qofte... Ashtu, e? Po, po. E përqejmë shumë. Po kjo? Qumë shturi. Qumë shturi. Pa, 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 pa. E ha këtë, edhe një javë duhet bërë sport. E pëlqenjë që mështorin? Shumë. E pëlqenjë shumë? Në lese përësisin se ne fusin dhe në ajo mëllëcin këshu tradicionale tjetër, po këta e përërin më tepër. Kjo është pjesa. Edhe servirke shumë bukur me atë tavën e vogël. Personale. Personale, a? Po, ka një njeri atë? Edhe dytre. Vetëm po tjenë Gjermanët. Jo, më shumë hajnë Shqiptarët. Hajnë Shqiptarët? Jo, jo. Hajnë më shumë se Gjermanët? Kur vinë të shtu në djelë, Shqiptarët hajnë më shumë. Kemi dhe... Ta shi më nëzirë për ata se t'je di që unë kam fiksim këto të përpunumet. Atyre... Në fakt, ne në qovë se do arrim ta kamera, ta regulojmë pak sistemi... Shiko, vendose aty,
që ta përdorësh dhe një moment. Atëherë kemi mjaltin e bletëve që kemi tonat. Mjalt bletësh, është juaj. Është shope, po, është pak idhët. Vjen ne, pak idhët, po. Po, se zona aty ka... ka shumë shop, shop. Po, e di. Lullë. Kështu që e prodhoni vetë, pra keni dhe edhe bletë, edhe koshere. Po kjo? E reçel pjeshke. Reçel pjeshke. Ose kajsijes. Po. Kjo është vaj ulliri që kemi së negë. Me ullit tuaj? Po, të tonë. A, e bëni vetë. Po, ku e prodhoni? Në mënyrë artizanale? Fabrikës. A, në fabrikë. Të ta hetë pak të aprovoni? Jo, në fakt, dëshbua, jo me i pjatë, të përvojshim gjithë vojë, se kemi dhe ne vajnë tonë. Leta që mësë më tuj që bo vajë atje. Lutëm, ma paskën hek vajnë. E, tu dhe kam dhe tim vetë, më the s'jel qaj mali, dhe një më thunë s'jel. Edhe vajnë, edhe vajnë. Mas emisionit, do jo bëj konkurs, ku shë bëllqen tjetërit. Po mësë zoni, pasaj me i bëllqefi njëri tjetërit. Ne kemi dhe një ulli të zi që ne e fajmë 2-3 muaj. Ulli i zi? I zi. E, që thajt, po, e di. Dhe grekët e përdorim të mundur. Grekët e kanë tradicionë. Me kripe dhe thas linje dhe e përzim her pasere që mos kryo lëqë. Që di rrjedhë në lëqë. Që di rrjedhë, po, shumë interesante. Po kjo? Kjo është kumbë dhe komposto. Komposto e kumbës, tradicionale gati, si shka qenë. Kjo ishte ftua? Ftua, po. Po ftuit, i keni të ftuit të zonës? Po, po, po. Ka ftoj, jo? Po, plot. Po, rakin? Rakia është muskati, nuk kemi se kemi shumë vresh, se jemi në punim me sipër. Po. Që i keni? E jona. Ta shti këto më the? Pate, pulle dhe... Kjo është veza e patës? Patës. Ka qëtë madhe e bën pata, ha? Po. Ua. Po kjo? Ajo është... Pullës zakonët. Pullës vogël. Imce. Pullës vogël. Kjo duhet jetë e pullës normale, ha? Normale, po. Kjo. Po të shkurtës ose të thëllëzës i themin ebës. E më të vogël. Ishin të kosi. Kishin. Po qa bëhet me këtë kajtë madhe? Qdo gjë bëhet? Qdo gjë bëhet, ha? Një familje, a një vakte me... E ha një vakte? Një vespate... Jo Gjermane, ama. Jo Gjermane, se Gjermane dhe... Jo Gjermane të bënë fotografi vetëm. Qajrë është... Qfarë është preferenca me madhëm? Dhe përsheshi, ha? Përshesh kërkojnë më tepër. Se nga që me këte jufka dhe pilaf janë... Janë ngopër... Se kur janë... Të provojnë pak më... Të bëj dhe një pyetje të fundit. Qfarë projekte shkem të projekte, po ne kemi 6 muaj që jemi hapë. 6 muaj, 7 muaj restorant. 6 muaj? Dhe si ka ecur raport me pritshmërit që kishit? Shumë mirë. Shumë mirë? Shumë mirë edhe... Më duket mua, po shqiptarët kanë një pasionit madhe për restorantet, se shof që sidomos fundjavave nuk gjenë vënd mas një restorant rrethëror, Zbrazët Tirana, po është çuditshme. Edhe ka dal mod të mamë agroturizmi. Je i knaqur, do më thënë. Do e cësh më tutjeve planet? Pa tjetër. Atëre falenderit. Ne kemi qenë rreth 1 orë 20 minuta.